Besoj që ama i më... Po po ta lexoj bile kesh. Më nyli që nuk kupton më gjithë gota, jo. Futbolit, por e kuptoj nga pikpamja psikologjike futbolin edhe kuptoj edhe si loj, do më thonë, dramacitetin, kuptoj, do më thonë, edhe pjesën e spektaklit, sepse futbolin e spektaklit është teatr, vendosja, strategjit, gjitha janë, është një gju interesante dhe prandaj edhe është sporti më i dashur në planet, është do më thonë të rëmben, jo se është vetëm loje dhe kush fiton, kush mbet. Është jashtëzakonisht shumë spektakl teatral. Dhe çfarë luan, do luaj rol nesër, për mendimin tim, është jo psikologjia do tjetër, e rëndësishme, por motivimi. Ne nuk thamë asgjë për motivimin, duke përfshirë dhe brojën të parin. Motivimi që do kemi në nesër do sundoj edhe 30 minutët. Nuk mendoj që kemi... 50.000 tifoz atje do jeni. Jo, edhe pa tifoz është një ekip i ri që shkon atje për të surprizuar. Italia është një ekip i solid, është një ekip me eksperiencë, është një ekip i lodhur nga kjo pamje. Nuk ka atë dëshirën për treguar kush jemi. I lodhur thot. I lodhur në kuptimin. Jo, thash reagim. Jo se ka me artistë, po i thënë i lodhur për Italinë, ti problem shumë pak. E shohim nesër, po unë flas sot. Por ditën nesër. Po ti nuk të goja ty orën. Italia është një ekip, unë e shoh vetën si piktor. Po më vosh një garmë, një piktor tjetër që unë e shoh të dobët. Unë kam gjithë komoditetin, ti fus një 3-4 kafe, ndërkohë që ai i dobti mund të më surprizoj fare. Dhe unë s'do kem kota kap në fund fare. Do të ndodhi një gjë. Ai gjesh i piktor dobët sot. Janë gjithë piktorët janë. Po, nuk e di, nuk e di. Po them që do ndodhi diçka me motivimin e ekipit tonë dhe aq më tepër 50.000 veta nuk është shaka. Ka për ndodhi gjë. Ka për ndodhi gjë e mirë. Shpresojmë shumë. Absolutisht. Ja pra, se kam që do ndodhi një gjë nesër do ndodhi. Ne është edhe mirë. Ne do të tregojmë klas edhe me një barazim. Nuk e du 0-0 sepse është nul. Nul do të thonë që s'dham gjë, as ata s'dham gjë. Unë dua me gola 2-2. Do ndërrosh apo tabel, në tabelë shënohet një pikë. Do ishte një gjë e bukur. Tani ne kemi fituar 5-5. 2-1 kam shumë gjatë. 2-1 apo rrezimi. Kemi fituar edhe 1-0 në Portugalin ku kemi gjuetur një herë në port dhe pastaj na kanë thyer gjithë shtyllat e portës tonë, por nuk hyri gol. Jo, jo, them. Që ti do të thuash se fare. Ai tham. Manchester City, ajo që bën Milore do fort, e mbajti Real Madridit në një port. Për minuta e minuta të tëra, por Real Madridit kaloi në finale dhe mori Champions League-n. Harrohet.